fajtor për moshapjen e negociatave të bashkimit europian për vendin ton, Sali Berisha bëri Edi Ramën për të cilin hodhi akuza se po përdor çështjen e Bullgarisë për të fshehur pengesën e vërtet. Por përpjekjet e Edi Ramës për të paraqitur murin bullgar si pengesë për hapjen e negociatave për Shqiprinë janë fund e krye trillim. Nuk është muri bulgar, është muri i krimit, muri i vjedhjeve, muri i drogës që mbyllin dyert Shqipërisë për hapjen e negociatave. Operacionin e SPAK që vuri në pranga 8 persona nga 32 fletarese të lëshuara, Sali Berisha e cilsoi bluf. Sipas kryeministrit, lajmi i dal mediatikisht se Nureddin Dumani u bë i penduar i drejtësisë, ishte i qëllimshëm për të njoftuar bosët e krimit të largohen. Janë arrestuar gjithsej 7-8 ushtar, kurse bosët që të gjithë u larguan pasi u njoftuan. Ky njoftim ishte shumë i qëllimshëm, sepse çdo bos, prapa çdo bos i qëndron një qeveritar. Pavarësisht të emrave të dalë nga mbledhja e grupit parlamentar të PD, Berisha nuk pranoi të bëhet pjesë e diskutimeve për presidentin, përsa kohë thotë se opozitës nuk i është dhënë pozicioni që duhet të ketë. Nuk mundet kur opozita të bëhet lolo, të bëhet lodër në durt e mazhorancës. Kur kemi diskutuar për presidentin, nuk ka ardhë nga Mozruçi, ka ardhë Edi Rama në takim. Nuk vendosim ata që s'përfaqësojnë. Gazetarët e pyetën mbi zërat se mazhoranca do të propozojë në dy raundet e fundit kandidaturat e Ardian Dvoranit dhe Ina Ramës. Që të dy papërjashtim janë subjekt ndjekje penale për veprimtarin e tyre në detyrë. Socialistët keqpërdorë në vizitën e ish-sekretarit të shtetit, Mike Pompeo, pohoi Berisha, i cili qëndrimet e deputetit Gjerman Chris Brown kundër rikthimit të ti në krye të PD-s, i cilsoj si personale të bazuare në keqinformim.